Fatkeqësisht policia ka provokuar qytetarët pikërisht për të krijuar pra insinuata dhune, por që nuk e arriti qëllimin sepse doli bllop në një farë mënyrë. Kur thoni që ka provokuar protestuesin, në çfarë mënyre ka provokuar? Po nëse e keni përcjell direkt, kanë qenë të parët ato që nga terraca e kryeministrisë kanë hedhur lëndë tilla. Pastaj kanë reaguar qytetarët. Natyrisht qytetarët janë të zemëruar, qytetarët janë të varfër, qytetarët janë pa punë, qytetarët janë me paga dhe pensiona minimale, qytetarët po përpiqen për t'ikur gjithë shtetit dhe është më së normale që në protestë të reagojnë sipas mënyrës tyre. Por policia patjetër duhet të ketë një sjellje shumë profesioniste dhe shumë etike dhe mbi gjitha të respektojë ligjin, duke respektuar të drejtat dhe liritë themelore të njeriut, një ndër të cilat është edhe liria e protestës. Zoti Basha dhe aleatët e Partisë Demokratike kanë deklaruar ditë më parë që nuk do të largohen nga protesta pa larguar kryeministrin Edi Rama. Por kjo nuk ndodhi një gjë e tillë pasi u largua protestuesit për të rikthyer sërish. Sot ka qenë protesti qytetarëve. Dhe protesta natyrisht ka qenë organizuar nga qytetarët dhe opozita dhe unë natyrisht për opinion tim personal mendoj që protesta ja ka arritur plotësisht qëllimit. Masiviteti i saj, qëndrueshmëria e saj, pjesëmarrja e saj, mendoj se janë mesazhi më i mirë për gjithë faktorët politik brenda dhe jashtë që secili të marrë përgjegjësitë e veta në kohën e dur. Por reagimin e ndërkombëtarëve si e keni parë sot pasi kanë reaguar duke thënë që nuk duhet të dhunë, kanë apeluar disa herë për mos ushtrim dhune nga demonstruesit, ashtu siç u ndodh që disa prej protestuesve kanë goditur edhe dyert e kryeministrisë. Ju dini që unë kam qenë në pozicionin e zëvendës presidentit të Asamblesë Parlamentare e Këshillit të Evropës dhe zëvendës presidentit të grupit parlamentar të Partive Europiane dhe natyrisht e shoh reagimin e ndërkombëtarëve, një reagim normal. Është një reagim normal, ata bëjnë punën e tyre, por mendoj që mesazhi që i kanë dhënë protesta ndërkombëtare sot është më së qartë që realiteti politik në Shqipëri ka ndryshuar dhe qytetarët shqiptarë do të kërkojnë një qeverisje tjetër. Po të rritën, do ketë fjalime politike, sot nuk kishte s'kishte podium, nuk kishte fjalime politike me megafon? Po siç u tha nga leadershipi i opozitës, sot ishte dita e qytetarëve. Natyrisht për të ejtën do kemi kohë për të mbledhur, për të biseduar dhe për të përcaktuar edhe protokollin e takimit. Falenderoj. Ishte kënaqësi, faleminderit. Dhe ju falenderoj edhe juve për një transmetim shumë të gjatë sot, një transmetim shumë profesionist, edhe ju keni qenë pjesë e protestës sepse jeni ndeshur me pasojat e gazit gocit, por më mirë që jeni dhënë për të bërë gjëra të dukshme siç janë vërtet. Ju falenderoj vërtet. Kjo është situata besa këtu përpara kryeministrisë, protestuesit janë larguar, kanë mbetur vetëm me urinat, forcat e policisë janë ende aty, nuk janë larguar, por besoj që për pak minuta dhe ato do të largohen në kordoni policisë është përpara. Lutem, zoti Basha është në këto momente duke i drejtuar mbështetësve nga qeveria e Partisë Demokratike, falenderoj. Kam një falënderim për gjithë secilin prej jush dhe ata qindra mijëra qytetarë që na u bashkuan, dhe dua t'ju them thjesht dhe qartë që ta kuptoni. Fal mundit, fal sakrificës dhe fal qëndresës tuaj, sot Edi Rama nuk është më kryeministër. Nuk është më kryeministër para syve të shqiptarëve, nuk mund të jetë më kryeministër para botës demokratike. Miqtë e mi, puna që nisëm sot duhet quar deri në fund. Miru pafshim të njëjtën. Ka qenë kjo pra fjala e kryetarit Partisë Demokratike zotit Basha drejtuar mbështetësve, teksa ai në këto momente ka hyrë në selinë e Partisë Demokratike, i shoqëruar edhe nga eksponentë tjerë të kësaj partie. Gazetarja jon Keti Banushi ndodhet pranë kryeministrisë, aty ku shohim në fakt edhe forcat e policisë, cilat vjojnë të qëndrojnë përpara godinës. Keti, të përshëndes, nuk e di nëse më dëgjon? Nuk e di nëse e kam lidhjen me gazetare në këto momente.
Shohim teksa janë larguar pra pjesa më e madhe e protestuesve, ndërkohë kordoni i policisë vijon të qëndroj ende në këto momente. Dua t'i uroj sërish mirëseardhje në studion e Ora News, gazetare Sonila Meço, moderator e emisionit Tempora në Ora News. Mirë se erdhët, kënaqësi. Mirë se gjitha, besa mi se këtu kemi qenë duke ndjekur zhvillimet. Duket se ka përfunduar gjithçka Sonila për ditën e sotme. Ka përfunduar, nuk duket, është e sigurt që përfundoi. E sigurt që përfundoi. I referohem edhe faktit se shohim ende forcat policisë në fakt që vijojnë të mbajnë të rrethuar godinën e kryeministrisë. Ishte edhe nga këto pamje. Është ngjan pak si ironike sepse i shohim aty kur është zbrazur bulevardi, nuk i pam aty kur ishte më plot bulevardi. Ka shumë pikë pyetje që të duhet dalin pasi ne të kemi të gjithë pamjet e asaj që ka ndodhur ditën e sotme, besa. Sepse me gazetarët që kemi në terren dhe nga informacionet që na vinë prej tyre, ka ndodhur shumë çka dhe ne duhet ta shohim me sy tanë. Ajo që është konsumuar po ndoshta për atë do të flasim edhe pak më vonë. Nuk prisja që të mbyllej sot, normalisht ishim përgatitur për tjetër gjë nga paralajmërimet e fuqishme, kjo do të ishte dita e fundit e Edi Ramës, kjo do të ishte dita e fundit e pushtetit të tij, kjo do të ishte një ditë që do të ndante një herë mirë Shqipërinë drejt integrimit evropian në raport me Shqipërinë që vjedhet dhe bastiset nga kjo qeverisje. Natyrisht duke mos qenë organizatorët dhe asnjëherë në fakt nuk kemi ditur çfarë do të përmbante kjo protestë, me gjithë pyetjet e shumë fishta që kishim bërë. Por një fakt është i pakundërshtueshëm, pjesëmarrja ka qenë e jashtëzakonshme. Çfarë tregon kjo pjesëmarrje për qeverinë? Çfarë mesazhi i përcjell kryeministri? Unë do dua të dëgjoj qytetarët. Unë kam folur edhe me gazetarët që ne kishim në terren, që kanë britur, nuk i kemi dhënë shumë rast të realizojnë vox popet, ndoshta do të vinë në departamentin e lajmeve më vonë për t'i përshkruar edhe gjatë edicioneve të ardhshme, për të dëgjuar. Shumica e tyre flisnin për varfërinë, flisnin për papunësinë, nevojën për të ikur, midis tyre kishte edhe njerëz që nuk ishin as me Partinë Demokratike, as Lëvizje Socialiste për Integrim, ish socialist, të ndjerë të tradhtuar e kështu me radhë. Kështu që duhet pyetur secili për të kuptuar çfarë i solli, por një angazhim kaq i madh tregon që ky popull ka halle, ka probleme, varfëria ka arritur në skaj. Ndoshta çështja ekziston që fryma e asaj që mund të prodhojë një protestë ende nuk ndihet e fortë në ajër. Pra, ka një motiv, sigurisht që është varfëria, sigurisht që është kapja e shtetit, sigurisht ne për këto kemi folur, flasim e kështu me radhë dhe pjesëmarrja dëshmon këtë gjë. Po një pjesëmarrje e cila nuk kapitalizohet në një akt sublim, qytetar, mosbindjes civile, përfundon me protestat tani që do të kalojnë të njëjtën apo të njëjtën tjetër e kështu me radhë, këtu duhet të parë çfarë po ndodh me frymën. Ndoshta duhet marrim frymë të tërë pak dhe të shohim çfarë do të ndodhi deri te njëjtën për të kuptuar. Do ta kem në këto momente gazetaren Keti Banushi, drejt për drejt nga kryeministria. Keti, të përshëndes. Po, Besan, ka përfunduar gjithçka apo jo? Po, protesta ka përfunduar, por tashmë është puna e policisë dhe prokurorisë, pasi veprimet e dhunshme, të paktën nga informacioni që kam, do të nisë procedimi për persona që kanë kryer veprimet të dhunshme në kryeministri si dhe goditje ndaj forcave të rendit. Pra tashmë, pavarësisht se janë larguar të gjithë protestuesit, forcat e policisë ndodhen ende në terren, ndërkohë që priten të vinë ekspertët e policisë, të cilët do të kthyerin vendin e ngjarjes dhe do të dokumentojnë gjithçka. Por duhet thënë që gjithçka është filmuar dhe fotografuar, pasi në terren ka pasur shumë efektiv dhe përveç tyre ka pasur edhe agent të veshur civil, të cilët kanë fotografuar dhe kanë filmuar çdo veprim të ato autorëve të cilët kanë sulmuar disa herë ndaj kryeministrisë me mjete të shumta. Pra, nga informacioni që kam, edhe prokuroria ka qenë në gatishmëri dhe pritet të nisë procedimi për personat dënues. Ndërkohë, Keti, do të vijojnë të qëndrojnë më tej forcat e policisë aty derisa të përfundojë edhe procesi i ekzaminimit pra nga hetuesit që do të mbërrin pas pak ashtu siç the edhe ti? Padyshim, besa ky tashmë është një vend ngjarje dhe duhet dokumentuar gjithçka. Pra, efektivët e policisë do të rinë në ruajtje të vendit të ngjarjes deri në momentin që do vinë ekspertët, të cilët do të marrin prova, do të kthejnë verjen e ngjarjes dhe do të marrin provat. Duhet thënë që veprimet kanë qenë të dhunshme, por shumë nga dhunuesit kanë qenë në moshë të mitur dhe nuk dihet si do veprohet me ta, pasi siç njihet të paktën nga efektivët e policisë, disa janë edhe ende acak, por nuk dihet, por kishte edhe persona të cilët ata i kanë identifikuar se cilët janë. Pra, veprimet e policisë dhe prokurorisë pritet të ndodhin tashmë pasi ka përfunduar protesta. Keti, kur pritet kemi të dhënat e para lidhur me procedimet e para?
Tashmë ka nisur dhe po dokumentohet, besa tashmë pritën që në vendngjarje të vinë ekspertët dhe pasi të këqyret vendngjarjes, është policia ajo që do të nisë e para procedimet dhe është dhe prokuroria pasi dhe prokurorët të paktën në një urdhër që ka dalë dje nga prokuroria e Tiranës, ka urdhëruar të gjithë prokurorët që të rinë të ishin të ngadishmëri për veprimet e dhunshme. Pra dhe prokuroria dhe policia kanë qenë në ngadishmëri pasi kishte informacion që do të kishte veprime të dhunshme. Gjithsesi duhet thënë që tashmë çdo gjë e dokumentuar dhe e filmuar, por nuk dihet nëse do të vijojë me arrestime apo do të kemi edhe thjesht procedime në gjendje të lirë. Faleminderit Keti Banushi për gjitha këto detaje që ndave me ne. Faleminderit. Ndërkohë, për t'ju rikthyer edhe një herë asaj se çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sotme pasi thirrjes së opozitës për protestën e kësaj të shtune ju përgjigjen mira persona, pas një përplasje të shkurtër me policinë para kryeministrisë, pjesëmarrësit kanë thyer kordonin dhe mes bombave tymyese kanë shkatruar mburojën e tendës para selisë të qeverisë, por edhe instalacionin kërpudha. Disa protestues kanë mbetur të lënduar, ndërsa të tjerë janë asfiksuar. Për kryetarin e Partisë Demokratike është policia ajo e cila ka provokuar protestuesit. Kjo ka qenë ajo çka ka ndodhur dhe në fakt akuza e zotit Basha, Sonila, ka qenë pikërisht se protestuesit janë provokuar nga ana e policisë, nga ajo çka kemi mundur të shohim edhe nëpërmjet pamjeve të transmetuara nga Ora News, por edhe nga lidhjet me gazetarët tanë. Si ka ndodhur në fakt? Ajo që pam, besa unë për atë që pash, ajsa mund të dëshmojmë, kishte dhunë. Sigurisht ne pam njerëz që u turrën xhamave të kryeministrisë, i qelluan, është sulm ndaj institucioneve në një mënyrë ose në një tjetër, ashtu sikurse pam dhe një polici që e la të lirë këtë gjë. Pra, nuk e dim deri ku ka bërë rezistencë policia, ku fillon kufiri i ndërhyrjes deri në shpik, dim që u përdor gazi lotësjellës për të larguar njerëzit, sepse asnjëherë nuk e dihet brenda një turme kur ajo acarohet, kur e përshkallëzon dhunën, deri kur mund të arrijë, dhe sidoqoftë ne jemi para institucionit, në këtë rast nuk jemi në një ndërtesë normale, jemi përpara institucionit të kryeministrisë. Ata që ishin në rreshtin e parë, që ishin banorët e Astirit, shpeshherë kur bëhen organizime të tilla dhe kur ka qefmbetje dhe kur ka akumulim dhe frustrim, natyrisht që ekziston edhe mundësia e përshkallëzimit. Për këtë arsye në mënyrë të vijueshme janë pyetur edhe liderët e Opozitës së Bashkuar, nëse do të jetë një protestë paqësore, nëse do të jetë e qetë, nëse do të jetë një mosbindje civile brenda normave demokratike. Dhe përgjigjja ka qenë gjithmonë e njëjta. Ne do të ndjekim qytetarët, do të jenë qytetarët që do të zgjedhin mënyrën, shpërndarjen, elementët. Kësaj radhe në fakt ne pam që mes qytetarëve kishte edhe nga ata që konsumuan aktet pas tradhunën, ne pam edhe reagimin e ndërkombëtarëve që ndërhyn thuajse një zëri, ndoshta nga fakti që kur ka turma të tilla të mëdha të organizuara, shpeshherë është i pamundur kontrolli i tyre. Por këto mbeten për të parë, këto mbeten për të verifikuar deri në moment të fundit. Që u lam të lirë, se për çfarë lloj provokimi bëhet fjalë dhe këtë duhet ta kuptojmë. Të mos harrojmë, ne kemi parë protesta të dhunshme, ne e dimë se çka ndodhur edhe në protestat më hershme, kur rolet ishin të përmbysura, kur në opozitë ishte zoti Rama dhe në pushtet ishte zoti Berisha, pretendoi kretekundo, kemi parë të hiqen pllaka nga ambientet e kryeministrisë, kemi parë gardën që ka qelluar. Nga ana tjetër kësaj radhe ne pam gardën që hidhte gaz lotësjellës, policinë totalisht të tërhequr. Pra duhet të shikojmë një raport të institucioneve të angazhuara me garantimin e protestës, një raport të protestuesve me ishte një grup i izoluar, ishte një grup i frustruar, cilat janë motivet, pamjet janë, fotografit janë bërë, unë jam e bindur që sot mund të bëjmë ne paralelizëm me 21 janarin në këtë moment. Paralelizmat është unë e kam bezdi të bëj paralelizma, në kuptimin që çdo ngjarje që ndodh ka një kontekst të caktuar, ka një grup rrethanash që e kanë sjell, ka një frym të caktuar. Në 21 janar ndodhte për një ngjarje konkrete, për një fakt konkret, njerëzit e mbledhur, të cilët në një moment të caktuar ushtruan dhunë edhe ata ndaj institucioneve dhe morën një kundërpërgjigje në mbrojtje të institucionit që ishte në këtë rast kryeministria, e cila për fat keq përfundoi me shuarjen e jetës së 4 njerëzve të pafajshëm, por protestuesi u lanë në mëshirë të fatit nga krerët e opozitës së asaj kohe dhe kjo gjë është gjithpranuar. Kësaj radhe kemi një akumulim të gjatë, nuk erdhëm nga një ngjarje në këtë protestë. Kemi disa protesta me radhë të organizuara. Kemi protestën për teatrin, kemi protestën e banorëve të Astirit në të dy rastet, rastin e parë për mosshëmbjen e godinës së teatrit dhe një akt korruptiv, gjithnjë sipas protestuesve dhe në veprimet që ka ndërmarrë qeveria duke prodhuar dhe një listë special për shëmbjen e teatrit.
astirit, të cilët nuk lejonin shëmbjen e banesave të tyre, kërkonin respektimin e një të drejte që sipas tyre që parashkruar. Erdhe protesta e studentëve, e cila ishte një protestë gjenuine, e pastër, e kthjellët, ne dim se çfarë ndodhi, një grumbullim masiv që ngriti pesh zemrat e shqiptarëve, sepse jo vetëm të bashkuar me kauzën e studentëve, por sepse pati frym. Dhe ashtu sikurse ka një akumulim të jashtëzakonshëm të pakënaqësisë së qytetarëve në raport me sjelljet caktuara të qeverisë. Dhe në fakt protestat në thelb këtë kërkojnë të bëjnë. Protestat janë një formë, një mjet demokratik për t'i treguar qeverisë që populli është i ndjeshëm karshi kësaj gjëje, që nëpërmjet këtij lloji presioni brenda mjeteve demokratike mund të ndryshojnë qeverisjen, mund t'i tregojnë disa vija të kuqe, sepse përndryshe nesër po njëta klasë politike do të vendoset përballë elektoratit. Kështu që unë paralelizmi nuk mund ta bëj në këtë rast. Edhe për një arsye tjetër, sepse kjo protestë në vetvete e opozitës u treguan të kujdesshëm liderët politikë për të mos e cilësuar protestë politike, për të cilësuar një protestë jo midis forcave politike, duke ndarë elektoratin, duke i vendosur militantët përballë njëri tjetrit. Ideja ishte të bëhet një protestë e cila ka përballë qytetarët me si thua këtë qeverisje. Unë do të kisha dashur më shumë të dëgjoja zërin e qytetarëve. Ta kuptoj, sepse është tjetër gjë kur qytetarët konstatojnë probleme, halle, shqetësime, varfëri, papunësi, korrupsioni që u ka bërë shërbime më pak cilësore dhe gjithnjë më pak të ofruara, dhe është tjetër gjë mënyra se si njerëzit e shprehin frymën e tyre për të përballur me këtë qeverisje. Deri më dje jemi mësuar ta shprehin nëpërmjet emigracionit. Sot e pam që mund ta shprehin edhe nëpërmjet protestës, por zërin e tyre e dëgjova pak. Dëgjova më shumë zërin e liderëve politik se sa të qytetarëve në një pjesëmarrje jashtëzakonisht madhe sidoqoftë. Edhe një herë, Sonila, të kërkoj ndjes, do të shohim, kemi lidhje sërish me protestën përpara kryeministrisë, duke se ka një prononcim nga policia e shtetit. Është zoti Ardi Veliu, duke u përshëndetur me policët në këto momente. Do të shohim nëse do të ketë një prononcim për mediat. E shohim teksa bisedon pra edhe me punonjës të tjerë policisë të shtetit, cilët sot pra kanë qenë në protestën e opozitës. A u menaxhua mirë nga policia? E para nuk kam ardhur këtu që të jap prononcime, po kam ardhur falenderoj policët që kanë qenë dhe kanë bërë detyrën në mënyrë të shkëlqyer. Absolutisht ka bërë vetëm detyrë dhe vetëm detyrë. Policia ka bërë vetëm detyrën dhe vetëm detyrë. Sa efektiv janë? Ka qenë komenti i shkurtër i kreut policisë së shtetit, zotit Ardi Veliu, nuk ka pranuar pra të komentoj protestën dhe mënyrën se si është organizuar ajo apo dhe menaxhimin nga ana e policisë së shtetit, thjesht ka theksuar se ka ardhur për të falenderuar punonjësit e policisë në krye të detyrës ende në këto momente. Ndërkohë vetëm pak minuta më parë në një postim në Instagram, kryeministri, kreu i qeverisë, teksa ka postuar një foto të instalacionit të kërkudhës të vendosur më herët, Sonila, dhe gjithashtu dhe një tjetër foto të ditës së sotme, që ky instalacion është shkatruar, shkruan: zgjedhja është e qartë, mund e durim për Shqipërinë që duam, apo rrumpalle rënim për Shqipërinë që kishim. Po, është reagimi sepse ne pam që akti vandal ishte i orientuar dhunues, le të themi, ishte i orientuar drejt hyrjes së kryeministrisë dhe dy objekteve të cilat në një farë mënyrë kanë qenë dhe një simbolik estetike e vetë kryeministrit. Domethënë dhe hyrja markiza e famshme e Parenos, edhe kërpudha e vendosur. Le të kujtojmë që me ardhje në pushtet të kryeministrit zotit Rama, ne kemi parë investimin e tij për këto ndryshime estetike. Të kujtojmë se
sa investime u bën në pjesën e brendshme të kryeministrisë, në katin e parë të saj, u bën shumë investime në aso kohë pa transparencë, nuk u mësua si u bën, ku u gjetën fondet dhe si u realizua një gjë e tillë, por kryeministri me shijet e tij artistike, duke qenë dhe një piktor, vendosi të ndërtonte markizën e famshme dhe të ofronte dhe kërpudhën. Dhe në një mënyrë ose në një tjetër, sot reagimi i parë i kryeministrit, pavarësisht se ishte në Vlorë, ishte në distancë, në një takim tjetër, që pikërisht për këtë kërpudhë. Në fakt, nga një kryeministër i vendit pritet që të flasi për gjithë shqiptarët, është kryeministri i gjithë shqiptarëve, natyrisht do të kishte një adresim edhe ndaj protestuesve. Natyrisht si ndaj atyre që dënojnë dhe që është totalisht e dënueshme kjo pjesë e dhunës, edhe ndaj atyre që janë aty dhe shprehin pakënaqësi dhe kërkojnë një përmirësim të qeverisjes, sepse në fund të fundit kjo është një qeverisje me shqiptarët, këtë emër i ka vënë vetes. Kështu që reagimi edhe për kërpudhën është brenda një fizionomie të prekjes estetike që zoti Rama ka dashur t'i japi gjithçka që ka bërë përgjatë këtyre mandatit të parë dhe gjysmës së mandatit të dytë. E kemi parë çka bën me rilindjen urbane, i ka dhënë më shumë rëndësi fasadës, i ka dhënë më shumë rëndësi këtyre elementeve. Naturisht që çdo shqiptar i majt, i djathtë elektorat gri që nuk ka vendosur të votojë akoma, kërkon një adresim të drejtë për drejtë, si nga kryeministri i vendit për fatet, për sigurinë e vendit, për sjelljen e tij, për një reflektim të mundshëm, ashtu edhe nga liderët e opozitës, si nga lideri i Partisë Demokratike, si nga lideri historik i saj, ashtu edhe nga kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Domethënë, qëndrimet sot duhet jenë të qarta. Ka një krizë besimi të jashtëzakonshme nga qytetarët, dhe kjo krizë besimi nuk lidhet vetëm me një kryeministër, apo vetëm lidhet me të gjithë klasën politike. Shqiptarët kanë një tejlodhje, të mos harrojmë, po i afrohemi 20 shkurtit, në vitin 1991 u rrëzua një shtatore diktatori me idenë duam Shqipërinë si gjithë Europa, vim sot e kësaj dite me një sistem që i ka lodhur shqiptarët. Vetëm shumë pak, Sonila, do të kërkoj mirë kuptim, kanë mbërritur në këto momente ekspertët e hetimit për të nisur edhe me procedurat për verifikimin dhe për marrjen e provave. Dua ta kem sërish në një lidhje gazetarin Keti Banushi. Keti, edhe njëherë kanë mbërritur në këto momente ekspertët, i shohim edhe nga pamjet. Po, sa po kanë mbritur ekspertët, ashtu si thamë dhe më parë, janë ekspertët që do të dokumentojnë të gjithë vendngjarjen, veprimet e dhunshme të paktën që janë kryer, dhe ndërkohë do të marrin dhe më pas është policia që do të marrë një vendim për të proceduar dënuesit. Pra janë ekspertët që sa po kanë mbritur, patëm dhe një prononcim, ishte drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Arti Veliu, i cili takoi policët, nuk pranoi të komentonte protestën, por tha erdha të falenderoj policinë, se duhet thonë që të paktën policia ka ruajtur gjaktësotësinë në protestën e sotme, nuk kanë qenë të, siç kemi parë, nuk kanë qenë të dhunshëm, ndërkohë që sipas drejtorit të përgjithshëm të policisë ka janë 5 policë të plagosur. Gjithsesi këto veprimet të policisë që kanë ndodhur gjatë ditës së sotme dhe veprimet e personave që kanë kryer veprime të dhunshme kanë qenë të monitoruara. Kemi parë të paktën në protestë që ka pasur edhe misionet, përfaqësues e misioneve që asistojnë në policinë shqiptare, të cilët kanë monitoruar për gjatë gjithë kohës të gjitha veprimet edhe të policisë dhe të protestuesve. Pra çdo gjë ka qenë e monitoruar. Tashmë është policia dhe prokuroria që do të vendosi për veprimet e mëtejshme. Pra tashmë janë larguar policët dhe çdo gjë do të jetë në duar të ekspertëve të policisë dhe të prokurorisë për të dokumentuar vendngjarjen. Shohim në sfond dhe drejtuesit e policisë së shtetit, drejtuesit më të lartë policisë së shtetit, që do të jenë të pranishme ndoshta në momentin kur do të kryhet dhe ekspertiza. Keti, do dua të sjell në këto momente në vëmendje edhe një postim të fundit në Twitter të ministrit të Brendshëm, zotit Leshaj. Sot ne bëm dallimin e qartë mes atyre që protestave u përgjigjeshin me zjarrin e armëve luftarake dhe nesh që armën ton, kemi durimin e zjarrin ton, kemi përkushtim për Shqipërinë Europiane. Faleminderit nga zemra policisë shqiptare, super punë sot, mirënjohje. Po besa dhe tashmë po bëhet gati vendi i ngjarjes, është një perimetër i sigurisë që do të vendoset nga efektivët e policisë kur do të kryen dhe veprimet e para. Pra prandaj është postimi i policisë nga ambientet e kryeministrisë ku do të vendoset dhe perimetri i sigurisë kur do të kryen dhe veprimet. Mirë, Keti, të falenderoj për gjithçka që po ndodh aty, mos nguro të kërkosh fjalën, e do të vijojmë të jemi në lidhje dhe në transmetim të drejtë për drejtë. Ndërkohë, Sonila, një koment të shkurtër për reagimin e zotit Leshit, deklaratën e fundit dhe mënyrën se si është trajtuar sot policia e shtetit. Nuk krye të detyrës, por ka bërë një punë shumë të mirë, thot zoti Leshaj.
Janë dy faktorë që kanë garantuar sot të rendin, është policia, natyrisht janë edhe forcat e gardës. Po të dëgjohen pretendimet e të dyja palëve, nga njëra palë flitet për provokime të cilat kanë shtyrë më pas njerëzit që të bëjnë akte të dhunshme, nga ana tjetër policia pretendon dhe jep rezultatin dhe si thuash statistikën e punës së saj, ku lëndimet erdhën thjesht nga përdorimi i gazit lotësjellës sipas saj, i domosdoshëm për të shmangur çdo lloj akti tjetër kundër përgjigje, i cili mund të kishte pasoja shumë të rënda tek qytetarët. Dhe natyrisht shqetësimi më i madh dhe fantazma më e keqe që mund të vijë shqiptarëve përpara syve është humbja e jetës kur ti shkon për të protestuar dhe për të kërkuar një të drejtë. Për të marrë edhe një deklarat fundit nga gazetari Everest Deda, i cili ndodhet pranë selisë Partisë Demokratike. Everest, përshëndetje. Përshëndetje Bes. Atëherë çfarë po ndodh në selinë e Partisë Demokratike në këto momente? Kemi ndjekur më herët edhe fjalën përmbyllëse të zotit Basha drejtuar mbështetësve. Në këto momente kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha ndodhet në zyrën e tij. Duhet theksuar se unë e kam ndjekur se nga afër të gjithë lëvizjet e zotit Basha, pra nga selia Partisë Demokratike dhe gjatë gjithë kohës së protestës, duhet theksuar se ka një komunikim të vazhdueshëm, është një komunikim jo vetëm me strukturat e Partisë Demokratike dhe me organizatorët e protestës, por edhe me faktor ndërkombëtar. Gjatë gjithë kohës zoti Basha ka komunikuar dhe ka pas një komunikim të vazhdueshëm me faktor ndërkombëtar dhe edhe ky moment pra në selinë e Partisë Demokratike po shfrytëzohet pra për një moment të tillë për të informuar të gjithë partnerët dhe për të informuar të gjithë, po themi edhe kryetarët e forcave politike të cilat janë si motrat Partisë Demokratike, të cilat kemi parë më herët që kanë dalë dhe kanë bërë thirrje në mbështetje të protestës opozitës. Gjithsesi duhet theksuar se këto momente janë mjaft të rëndësishme në Partinë Demokratike dhe për kryetarin e Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha për faktin se sot ishte një protestë masive e cila i ka hapur në një farë forme deri një proteste tjetër masive e thirrur të ejtën para parlamentit, pra do jetë një protestë që do zhvillohet para parlamentit, por të gjitha burimet, të gjithë strukturat pra të opozitës, Partisë Demokratike po dhe aleatëve të saj flasin për një seri protestash. Pra protesta sotme i ka hapur deri një seri protestash duke vijuar me protestën e tetës dhe më pas do të ketë vendimarrje të ndryshme duke theksuar se opozita i thret qytetarët në protestë dhe janë ata që do vendosin për sa kohë do të nisin këto seri protestash pra deri në largimin e kryeministrit Edi Rama. Të paktën ky është betimi i kryetarit Partisë Demokratike, i gjithë opozitës bashkuar. Pra një betim para qytetarëve të cilët e kanë dëgjuar dhe janë përgjigjur thirrjes për protesta, është betim për të larguar qeverinë e kryeministrit Edi Rama dhe për të krijuar një qeveri siç e kanë quajtur qeveri tranzitore që garanton zgjedhje, por edhe disa reforma të rëndësishme për vendin. Këto pra do të jenë edhe kërkesat pa ndryshuara për protestën e ditës së njëjtë. Mirë, Everest Deda, të falenderoj për raportimin në këto momente, por dhe për gjithë raportimin e bërë për gjatë ditës së sotme në protestën e opozitës. I përmendi pak më herët gazetari Everest Deda ndërkombëtar, cilët në fakt i dënuan ashpër aktet e dhunës gjatë protestës së sotme, duke u shprehur se tubimi është një drejtë demokratike, por dëmtimi i pronës publike dhe private është diçka e papranueshme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian i kanë bërë thirrje palëve që të tregojnë vetëpërmbajtje dhe të tregojnë konstruktivitet. Do të ndjekim. Dhuna dhe dëmtimi i pronës publike është dënuar ashpër nga faktori ndërkombëtar dhe trupi diplomatik i pranishëm në vendin tonë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë në një postim në rrjetin social Facebook shkroi se dënon me forcë dhunën dhe shkatrimet që ndodhen gjatë protestave të sotme në Tiranë. Mbështesin të drejtën e qytetarëve për të protestuar pajësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Nxisim të gjitha palët që të tregojnë vetëpërmbajtje më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Ju bëjmë thirrje të gjitha partive politike që t'i denoncojnë këto akte dhe të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshëm për t'u siguruar që situata të shndrohet në paqësore dhe konstruktive, thuaj në postimin e selisë diplomatike të SBA-s. Në të njëjtën linjë ka qëndruar edhe delegacioni i BE-s ku theksohet se dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme.
Gjithashtu, BE-ja i bën thirrje palëve që të tregojnë vetëpërmbajtje. Ndërkaq, prezenca e OSBE-s kërkon që të mos përshkallëzohet asnjë formë dhune kundrejt ndërtesës së qeverisë apo çdo prone tjetër, qoftë ajo publike apo private. Sipas këtij institucioni, përshkallëzimi përbën një thyerje të parimeve thelbësore dhe principeve që duhet të ruajë një protestë demokratike. Të njëjtat mesazhe kanë përçuar edhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar Duncan Norman, si dhe ai suedis Johan Disi, që kërkuan qetësi dhe shprehje të qëndrimeve në mënyrë paqësore. Pavarësisht përplasjeve që u zhvilluan më herët në protesta, mund të quhet në thelb kjo një protestë demokratike? Protesta e para njëherë u thirr për të qenë e tillë, për të qenë një protestë demokratike. Ne mos harrojmë dhe diçka. Besoj kemi shumë të lehtë të flasim për protestën në kuptimin më steril të saj. Apo bëhemi shumë tolerant kur shohim protesta të tjera që janë të dhunshme në vende të tjera të botës. Ne kemi parë se ç'ndodhi me jelekverdet në Francë, se ç'ndodhi në Greqi, se ç'ndodh në Itali. Pra ne kemi parë të gjithë format e protestës, e natyrisht në të gjitha dhuna është e dënueshme, por të mos harrojmë kur bëhet fjalë për turma, ajo dhe përshkallëzohet. E dyta, nuk duhet jemi kaq sterile edhe për një arsye tjetër, sepse protestat në Shqipëri nuk thirren më nga grupe të organizuara për të qenë një masë e rëndësishme midis qytetarit dhe pushtetit dhe politikës. Dhe në këtë rast unë i referohem edhe sindikatave, mungesa e cilave e ka bërë të pamundur përçimin e zërit edhe mbrojtjen e interesit të masës së gjerë të punonjësve në Shqipëri. Shoqëria civile, e cila ka dështuar në misionin e saj për të bërë një ndërmjetëse e fuqishme midis interesit publik dhe pushtetit. Sigurisht është problem dhe vetë media, me 1001 problemet e saj, me mënyrën se si e ndërton këtë raport të së vërtetës në raport me interesin publik midis qytetarit edhe qeverisjes, kështu që duke qenë se kjo masë e rëndësishme që duhet të jetë midis qytetarit dhe pushtetit është kaq e dëmtuar, kaq e vrarë, ky shpirti mosbindjes civile të shqiptarit është pothuajse është tretur, është në një farë mënyrë për çdo individ, edhe atë pa parti, bëhet e vështirë të përgjigjet situash protestave që thirren nga forca politike, për shkak të krizës shumë të fortë të besimit që sot shqiptari ka ndaj tyre. Krizë besimi e cila përforcohet edhe më tepër nga fakti që institucioni i zgjedhjeve në Shqipëri gjithmonë është i anatemuar. Gjithmonë ne dimë se ç'ka ndodhur me votën, edhe kur zoti Rama ishte në opozitë dhe akuzonte aso kohë për kërkonte hapjen e kutive të votimit për shkak se pretendonte që kishte vjedhje të tyre, ashtu sikurse dhe përgjimet e publikuara nga zëri i Amerikës, të cilat kanë hedhur dritë dhe pritet të hetohen lidhur me mundësinë e përfshirjes së eksponentëve dhe aktorëve të rëndësishëm të politikës zyrtar të lartë në mundësinë e blerjes së votës. Kështu që në këtë situatë të madhe, të fillosh dhe të gjykosh një protestë me syt e një qytetari që respekton parimet demokratike, nuk arrin dot në asnjë konkluzion sepse jo çdo gjë është demokratike në këtë vend. Mungojnë elementet bazik të demokracisë, të cilët do të mund na çonin ne në një konkluzion të fuqishëm. Por në rast se zëri është i popullit, në rast se është individi, në rast se është shoqëria, në rast se janë komunitetet, dhe aty janë të përfaqësuara edhe studentët, që nuk arritën dot ato që dëshironin me paktin e studentëve. Në qoftë se aty janë edhe rezistentët e teatrit, në qoftë se aty janë edhe biznesi i vogël, në qoftë se aty është edhe biznesi i madh. Të gjitha ata që në një mënyrë ose në një tjetër ndjejnë që padrejtësia është shtuar, që pushteti është grumbulluar shumë në një dorë dhe ekziston frika e përqendrimit të tij në një dorë, atëherë protesta do të qenë demokratike edhe në qoftë se ka element të përshkallëzimit të dhunës. Dhe ne duhet ta shohim vetëm me të sy, dhe analizën duhet ta bëjmë vetëm me të sy dhe pyetjet duhet i bëjmë vetëm me këtë qëllim. Vetëm me këtë qëllim për të kuptuar dhe për të dhënë sa më shumë zë qytetarëve. Domethënë, në këtë rast, unë mendoj që media sot është përpara një misioni historik për të bërë zëdhënëse qytetarëve, sepse qytetarët ankohen që nuk dëgjohen, nga pamundësia për të dëgjuar dhe për të ndikuar, duke qenë se dhe vota e tyre nuk është e llogaritur, sepse ka akuza që blihet, institucioni i zgjedhjeve nuk është i konsoliduar, parlamenti nuk është përfaqësues, demokracia nuk është përfaqësuese, shqetësimi më i madh i qytetarëve është të dëgjohen dhe media duhet ta realizojë këtë detyrë me qëllim që gjithë klasa politike e cila e ka sjell vendin në një situatë të tillë kur ne nuk e dimë çfarë do ndodhi me negociatat, nuk avancojmë me proceset integruese, kemi një shqetësim shumë të madh edhe me Kosovën ngjitur dhe qëndrime të cilat ende duhet të ravizohen fuqishëm sepse mbetemi shteti am. Ai që duhet të dëgjohet është qytetari. Dhe ta bëjmë këtë gjë duke mos e detyruar qytetarin tiki dhe të zgjedhë si protestë emigracionin, por duke qëndruar dhe duke zgjedhur të gjithë format e mundshme të protestës që parashikohen. Kështu që në një mënyrë ose në një tjetër, kur njerëzit ngrihen, protestojnë dhe kanë kërkesa legjitime dhe bëjnë
nuk ka gjë më të mirë. Media do të jetë gjithmonë aty, do të jetë pranë tyre. Por unë thash, sa herë që protestat thirren nga forca politike dhe nga figura politike, që i përkasin edhe një sistemi që ka qeverisur deri më sot dhe që akuzohet si fajtori situatës në cilën kemi mbritur, këtu është mirë që kamera të kthehet e gjitha tek qytetari. Si e mendon qytetari, si e gjykon qytetari, ky është interesi publik, sepse dhe kjo dritare që ne mund t'i hapim është një lloj proteste. Sigurisht që qeveritë në të gjithë vendet e botës janë të monitoruara, të kontrolluara, është media nga njëra anë, shoqëria civile, është vetë popullata, janë referendumet, për cilat ne kemi akuza që media është e kapur, kemi akuza që shoqëria civile është e kapur, referendume nuk realizohen, demokracia përfaqësuese është tronditur me prezencën në parlament të njerëzve dhe me rekorde kriminale, me përgjigje që tregojnë për blerjet votës. Pra këtu jemi besa përballë një situate e cila do të duhet të vinte në pikpyetje të gjithë sistemin, dhe jo vetëm një individ apo vetëm një klasë politike, të gjithë sistemin. Për të komentuar pak edhe deklarantat e kryeministrit Edi Rama, i cili sot gjatë zhvillimit protestës në Tiranë ka zgjedhur që të ishte në qytetin e Vlorës, aty ku ka zhvilluar një takim dhe ka theksuar se në fakt aksioni i opozitës vjen pasi kanë frikë nga drejtësia. Ndërkohë nga ana tjetër, ai para pjesëmarrësve ka akuzuar edhe Lëvizjen Socialiste për integrim për eksperiencë në vjedhjen e votave. Ndjekim një material dhe kthehemi sërish bashkë për ta komentuar në studio. Teksa protestuesit në Tiranë po mësynin godinën e kryeministrisë, kreu i qeverisë Edi Rama nga Vlora tha se aksioni i opozitës vjen për shkak të frikës nga drejtësia e re. Rama kishte edhe një përgjigje për akuzat e artikuluara nga kryetaria e LSI-s për blerje të votave. Ata janë në panik sepse ata e dinë shumë mirë. Ata vot nga populli s'marrin dot, por tani kanë dhe hallin tjetër që drejtësia e re hap pas hapi po vjen. Dhe shumë për tyre do të përgjigjen para drejtësisë, t'jeni të sigurt për këtë. Na tregon ne doktoresha blerjen e votës, që nëse ka një fabrikë që ka blerë vota në Shqipëri, ajo dihet se kush është. Duke ju referuar pjesëmarrjes në tubimin e opozitës dhe të qytetarëve të pranishëm në takimin në Vlorë, kryeministri Rama ironizoi opozitën kur tha se ne nuk u përgatitëm një muaj për këtë takim, ashtu si Partia Demokratike dhe LSI-ja, madje krahasimin mes takimit të tij dhe opozitës, ai e bëri edhe përmes Instagramit. Dhe shumë nga ata që s'kan ardhur sot sepse ne nuk bëm një muaj përgatitje për të mbledhur njerëzit në shesh. Kundërshtarët tanë kanë aleat njëri tjetrin për të përsëritur të njëjtat avaze dhe për t'u ofruar shqiptarëve të njëjtat gjurdhje rëmuja. Teksa vlerësoi punën e Dritan Lelit në krye të Bashkisë së Vlorës, Rama lat kuptohet se ai do të rikandidohet në zgjedhjet e ardhshme lokale të 30 qershorit. Një protestë sepse opozita ka frikë drejtësinë. Një akuzë që është bërë sot nga kryeministri Edi Rama për opozitën tërësi. Përse ka frikë, mendoni, opozita nga drejtësia? A nuk duhet kishte edhe qeveria frikë nga drejtësia? Këtu është çështja, domethënë kush e ka thënë që po bëhet një reformë në drejtësi për të vënë drejtësi deri në një datë të caktuar. Dhe pas asaj date ndoshta do duhet vi një drejtësi pas një 10 vjeçari tjetër. Sot ne jemi përpara ngritjes së disa institucioneve të rëndësishme, që është edhe SPAK-u, që përfshihet në të, i cili do të merret me hetimin e politikanëve të korruptuar, do duhet të merren vendime të rëndësishme. Në fakt, nëse ka një tension shoqëror, edhe një lloj mpyrje të shoqërisë, është fakti që nuk ekziston kultura e ndëshkimit. Ne akoma nuk kemi parë ndëshkimin, ne flasim për korrupsion. Vijon edhe indekset më të rëndësishme të tregojnë si një vend të korruptuar. Është edhe një nga indekset më të fundit botërore që ka treguar Shqipërinë një ndër 20 vendet më të korruptuara, dhe kjo është një problem i mbarsur në vitet e dekada në Shqipëri. Dhe ne nuk kemi parë ndëshkimin, kështu që njerëzit këtu mpihen dhe njerëzit ndihen më të qetë nëse dinë që nesër do të ngrihet një trup drejtësie e cila do të vendos përballë të gjithë ata që kanë, si thua, kanë abuzuar me ligjin, kanë shkelur kushtetutën apo kanë kryer akte korruptive. Dhe nuk e kuptoj se si ndahet kjo, kush e ka sot tagrin dhe vërtetësinë absolute në dorë të thotë që është opozita apo është majoranca. Ashtu sikurse nuk janë për kufizimin e të gjithë njerëzve. Nuk janë për kufizimin e gjithë majoranca do të shkojë, gjithë majoranca ka frikë për balljen me drejtsinë dhe gjithë opozita ka frikë për balljen me drejtsinë. Këtu kemi të bëjmë me individ që kanë patur pushtet, kanë ushtruar pushtet, kanë kryer akte dhe do të vijnë përpara drejtësisë. Këtu jemi në këtë pikë. Kjo e ka njëri frikë apo nuk e ka? Pse si mund ta paragjykojmë këtë gjë? Kur ne sot kemi fakte
të shtruara mbi tavolinë, ne sot kemi hetime në proces për një seri ministrash, ish ministrash e kështu me radhë. Ashtu sikurse dim dhe tjetrën, dim shumë problemet opozitës kaluar, të cilat edhe për gjatë tyre 6 viteve, 7 viteve të një pushteti të ri, nuk janë zbardhur. Kështu që qytetarët, për sa kohë që kërkojnë ndëshkimin, nuk presin as nga kryeministët e nga as lideri i opozitës të vërgishtin se kush do dënohet. Përkundrazi, kërkojnë që të gjithë së bashku të jenë pas një lloj imuniteti përballë drejtësisë, për të gjykuar për krime në rast se kanë bërë, për vepra penale në rast se kanë bërë, për shpërdorim të detyrës në rast se kanë bërë. Ama një fakt duhet thënë, ne kemi një ndryshim rregulloreje të kuvendit përpara pak ditësh, e cila jep Komisionit të Mandateve të Parlamentit tagrin e një gjykatësi për të vendosur, edhe kur provat e prokurorisë vinë dhe shtrohen dhe kërkohet imuniteti i një deputeti, do të jetë Komisioni i Mandateve që do të bëjë gjykatësin dhe do të vendosë nëse provat e bindin apo jo të tilla për ta lënë. Pra, edhe në një rast kur ne na jepet mundësia që kjo gjë t'i lihet drejtësisë, saj drejtësie që po reformohet, është përsëri po klasa politike, po përfaqësuesit me votën e shqiptarëve në parlament që bëhen pegesë për këtë përballje. Kështu që pyetja ime në këtë rast shtrohet, kush po e pengon drejtësinë në fakt dhe kush ka frikë nga drejtësia? Në mendimin tim të tërë duhet kenë, kush ka konsumuar pushtet në këtë vend të tërë duhet kenë, sepse shqiptarët nuk janë të verbër. Gjërat i shohin dhe i përjetojnë çdo ditë. Beson se institucionet e reja të drejtësisë mund të nisin të funksionojnë? Duhet të nisin të funksionojnë, Besa, nuk kam mund të nisin. Duhet të nisin të funksionojnë sepse ka dhe një arsye tjetër. Ky vakum ka skepticizëm vazhdimisht, prandaj e bëj kështu pyetje. Ky vakum institucional është bërë i padurueshëm. Ne jemi në mungesë të gjykatës kushtetuese, e cila jo më larg se pak javë më parë na prodhoi një krizë institucionale mes presidentit dhe kryeministrit. Ku kryeministri akuzonte presidentin për ushtrim kompetencash jashtë asaj që i lejonte ligji themeltar i shtetit. Ku presidenti akuzonte kryeministrin për të kalim kompetencash. Ku presidenti ka bërë një letër publike në cilën kërkon të reagohet nga ana e qeverisjes lidhur me një seri procedurash të ndjekura prej saj, qoftë në çështjen e unazës së madhe, hetimit e saj, apo qoftë në mosdhënien e informacionit të domosdoshëm, që është një drejtë themelore, marrja e informacionit, sidomos nga institucionet në këtë rast, por edhe nga qytetarët e thjeshtë. Kemi një gjykatë të lartë ende pa kuorumin e plot, kemi gjykata apeli në vështirësi për të marrë vendime për shkak të mungesës numrit punuesve, nuk ka filluar vetingu ende në gjykatat e shkallëve të tjera, në rrethe, në prokurori e kështu me radhë, ne jemi në një vakum të tmeshëm institucional, kështu që jo mund, po duhet të bëhet dhe jemi vonë. Sigurisht që janë vullnete të cilat rrugës na kanë dalë dhe na kanë dëshmuar që ka patur nxitime për gjatë bërjes së reformës në drejtësi dhe nuk janë marrë parasysh shumë faktorë të cilët mund të sillnin dhe këtë kolaps në ballafaqimin mes institucioneve. Por tani më nuk ka vend për të qarë mbi qumshtin e derdhur. Tani duhet të bëhen. Nëse ka një fuqi komuniteti ndërkombëtar dhe kërkon të ndikojë në këtë vend, nuk janë nevojshme deklaratat daljedhune etj. Të krijojë mundësinë, meqense ai u ofrua garant për bërjen e kësaj reforme drejtësie, për të përmbyllur ngritjen e institucioneve dhe më në fund për të filluar normalisht shteti me institucione. Se kemi një prokurore të përgjithshme që është ende e përkohshme, duhet punonte për 1 muaj, ka arritur në 14 muaj, kemi gjykata të pa formuara, nuk kemi një instancë të fundme që do duhet të gjykonte kushtetueshmërinë e vendimeve. Kur nuk arrin institucionet, imagjinoj individi i thjeshtë, se mund të arrijë drejtësinë, që Besa nuk ka më me mund, tani duhet. Në qoftë se ka një presion të madh që duhet bërë në këtë moment, është eksaktësisht ky, sepse pa një shtet të së drejtës në thelb, çdo diskutim që bëjmë ne, çdo diskutim që vërtitemi, qoftë edhe në ekonominë, edhe në buxhetin e xhepit të familjarit, sigurisht që do përfundosh në ditë fundit duke i rënë derës së institucionit të drejtësisë për të marrë drejtësi. Ky është një vend ku ka shumë pabarazi, ka shumë padrejtësi. Natyrisht nuk është produkt as i një qeverisje, unë them është produkt i një sistemi që nuk arritëm dot ta ndërtojmë dhe të shfrytëzojmë kohën e domosdoshme për të bërë një sistem të shëndetshëm për t'i mbajtur e para shqiptarët në Shqipëri dhe dyta për të patur mirëqenie më të lartë dhe mandej integrimin. Ndërkohë, edhe mediat e huaja e kanë përcjell gjërësisht protestën e fundit në Tiranë, e cila edhe pse e nisur paqësisht rezultoi me disa të lënduar brenda pak orëve. Forcat e policisë përgëzohen për rezistencën jo të ashpër ndaj manifestuesve, ndërsa për agjencitë prestigjioze informative nëpër botë mesazhi kryesor i protestës mbetet denoncimi dhe zmbrapsja e klasës politike që kërcënon të ardhmen e vendit.
Tensionet dhe protestën antiqeveritare që shpërtheu orët e mesditës në Tiranë u pasqyruan mbrultshëm nga mediat më të njohura ndërkombëtare. Agjencitë prestigjioze të lajmeve si Reuters, Euronews apo Associated Press nuk vonuan ta vënë theksin të thirrjet e protestuesve kundër kabinetit të kryeministrit Edi Rama, të cilësuar prej kundërshtarëve të tij si të korruptuar dhe jo efikas. Madje Euronews ka transmetuar live protestën e zhvilluar në Tiranë. Të përditshmet amerikane si New York Times apo Washington Post, madje dhe Zëri i Amerikës përshkruan në detaje momentin kur turma e protestuesve u drejtua drejt kryeministrisë duke qarë kordonin oficerëve të rreshtuar para ndërtesës. Nuk kaloi pa u përcjellë dhe apeli i liderit demokrat Lulzim Basha për dorëheqjen e ministrave dhe formimin e një qeverie tranzitore që do të mundësonte realizimin e një procesi të drejtë zgjedhor. Ngjarjet u raportuan në kohë reale edhe nga mediat italiane. Agjencitë e njohura të informacionit, ANSA dhe TG.com, analizuan apelin përbashkues të opozitës për një politikë që u shërben qytetarëve, ndërsa Korriere u përqendruan te masat e marra nga policia për të mbrapsur protestuesit. Me titujt Sulmohet qeveria, snajperet në Katishmëri apo mira protestues në rrugë më sym pallatin kryeministror, u hapën edhe faqet kryesore informative greke, spanjolle, rumune apo serbe. Protesta e fundit sipas portaleve prestigjioze vjen në një kohë kur për Shqipërinë mbetet prioritare lufta kundër korrupsionit dhe krimit, të cilat ndikojnë pashmangshmërisht në perspektivat e vendit për t'u bashkuar bllokut evropian. Ky është pasqyrimi që i kanë bërë mediat e huaja protestës së opozitës, ndërkohë në këto momente përpara kryeministrisë, aty ku u zhvillua protesta për rreth 5 orë, kanë mbritur edhe prokurorët, cilët po kçyrin sigurisht vendin dhe po mbledhin provat përkatëse për të përcaktuar më tej nëpërmjet një hetimi se çfarë ka ndodhur në protestën e ditës së sotme. Sonila, një koment për mbulimin që u bë sot protestës nga mediat në tërësi dhe mënyra se si më tej është pasqyruar pastaj edhe tek mediat e huaja. Unë kam ndjekur me vëmendje transmetimin e Euronews për shkak edhe të infrastrukturës të vendosur në dispozicion të kësaj gjëje. Ne kishim lidhje të shumëfishta të njëkohshme të drejtë për drejta nga të gjithë pikat, që nga rrethet duke filluar kur organizoheshin protestuesit për të ardhur në nyjet kryesore të qytetit ku ata hynin, nga selit e partive politike, kishim informacione në mes, në terren, gazetarët tani ishin vendosur në vijën e parë. Mos harrojmë që i pari gazetari lënduar ishte nga programi Arena i kolegut Dritan Hila në Ora News, Fiorella Beleshi në transmetim të drejtë për drejtë, teksa po raportonte, në një moment i ikën zëri dhe pati marrje fryme për shkak se në momentin që raportonte u hodh një sasi e gazelotësjellës, absolutisht një punë profesionale gazetarëve për të qenë sa më afër, për treguar të vërtetën, për të pasqyruar në kohë reale gjithçka që ndodhte pa lejuar asnjë lloj manipulimi. Ekrani u nda pothuajse në 8 pjesë përgjatë transmetimit me pikat e ndryshme, për të mos lejuar asnjë lloj dyshimi mbi mbulimin, qoftë mbi pjesëmarrjen, qoftë mbi sjelljen e protestuesve, mbi incidentet, mbi reagimin e policisë, mbi reagimin e tubuesve, deklaratat e liderëve kryesor politik, arsyet pse si mbritën protestuesit deri në protestë. Kështu që nga pikpamja e angazhimit të burimeve njerëzore, e infrastrukturës dhe qëndrimit profesional, këtë gjë e pash tek Ora, pash edhe kanalet e tjera, një përpjekje gjithmonë e vijueshme për të qenë pranë protestuesve. Zëri i Amerikës dhe Euronews transmetuan edhe ato pamjet e protestës në Shqipëri, sigurisht që kur ngrihet një numër i tillë qytetarësh, pavarësisht nëse janë thirrjet opozitës apo është një protestë e thirrur e organizuar në mënyrë spontane, natyrisht ajo do të gjejë pasqyrim sepse Ballkani është një rajon i shqetësuar. Ne mos harrojmë edhe në Serbi, Serbia është e përfshirë nga protestat fuqishme kundër Aleksandar Vučić, që konsiderohet një autokrat, diktator, që ka kapur gjithë pushtetet, ka kapur median, një lider i cili ka krijuar probleme edhe në raport me lirinë e shprehjes, lirinë e fjalës. Atje ngrihen në protesta, kanë qenë nga muaji dhjetor, madje u dhënua një lider i opozitës në Serbi. Njerëzit u ngritën, mes tyre ka aktor, këngëtar, student, të gjithë të bashkuar dhe Serbia është e përfshirë nga kjo gjë. Kosova natyrisht është në një moment historik për shkak të bisedimeve me Serbinë, ka ndërmarrë akte të fuqishme, shumë të forta, të guximshme, pavarësisht presionit ndërkombëtar. Ashtu sikurse Maqedonia dhe vetë ajo u përfshi në një moment tjetër historik, marrëveshja e emrit me Greqinë, por që gjithsesi mbeten vende të cilat kanë mbeten në pritje të vijimit të proceseve integruese. Kështu që një Europë e cila është e trazuar tashmë edhe në pritje të zhvillimit të zgjedhjeve në maj, me një Ballkan të cilin nuk arriti do ta integronte, dështoi në politikat e saj, edhe në një seri procesesh që i ndërmori me kujdes për të avancuar këtë lloj integrimi, syti ka këtu dhe çdo lloj
destabiliteti që krijohet në këto vende ndikon edhe në perspektivën integruese, së pari. E dyta, ndikon edhe në atë politikë që deri më sot në fakt e kanë ndjekur dhe ndërkombëtarët në Shqipëri, stabilitetin mbi demokracinë. Në qoftë se kanë toleruar mbi demokracinë, të tolerojnë edhe mbi stabilitetin, formimin e stabilitetit, atëherë ky do të ishte dështim edhe i kësaj doktrine e cila për ne shqiptarët nuk është se ka qenë triumfale. Nuk ka prodhuar më shumë mirëqenie ky stabilitet. Mund të kishim çeduar pak nga demokracia për të qenë me mirëqenie më të lartë, me mundësi realizimi më të lartë, me meritokraci më të lartë. Nuk ka arritur dot stabiliteti ta bëjë këtë vend më të mirë. Dhe një parashikim ndoshta është i herët, por për atë se çfarë do të ndodhë në protestën e së njëjtës dhe çfarë do të ndodhë në tërësi, e sheh se do të ketë vazhdimsi protesta ashtu siç thuhet dhe premtohet. Nuk mund të parashikoj më bese. E kam shumë të vështirë. E kam të vështirë sepse ne kemi parë dhe protesta të nisura, të fuqishme që kanë rezistuar dhe me pak njerëz. Shiko, nuk ka rëndësi nëse janë 100 njerëz apo 100.000 njerëz. Kur kauza është e fortë, ti qëndron aty, arrin të ndikosh dhe arrin të bindesh edhe shumë njerëz të tjerë skeptik për kauzën tënde dhe që me anë të saj mund t'ja dalësh, nuk ka rëndësi se sa është numri njerëzve më pas. Kanë qenë një seri protestas që kanë dëshmuar një gjë të tillë dhe që ja kanë arritur qëllimit. Kështu që unë këto nuk do ta ndërlidhja me pjesëmarrjen e mundshme e cila mund ta vinte në pozitë të vështirë qeverisjen për të bërë një seri ndryshimesh. Mos harrojmë se kryeministri zoti Edi Rama pas protestës së studentëve ju dorëzua le të themi kërkesave të tyre duke bërë ndryshime në kabinetin qeveritar. 70% e qeverisë ndryshua. Kështu që ata studenti ishin dhe në fund të fundit ata nisën shumë edhe ata u paksuan un pakën, por gjithsesi ja dolën të bënin këto ndryshime. Mund të arrihet tek kjo qeveria tranzitore që kërkohet? Këtë nuk mund ta di. Domethënë kjo është një kërkesë me cilën ne jemi mësuar edhe në të kaluarën. Ne dimë që ndrimet e pushtetit ndodhin nëpërmjet votës, me që kuptoj dhe opozita nuk kërkon një ndrim pushteti, kërkon një qeveri e cila do të garantonte kalimin në zgjedhje brenda procedurave normale, brenda parimeve demokratike, me jo blerje votash dhe jo kriminalizim të politikës. Ajo që shqiptarët duan në fund të ditës është të zgjedhin ata përfaqësuesit në parlament, të ketë një demokraci sa më direkte të fjalës së shqiptarit edhe në zgjedhjen e krerëve të institucioneve. Të lihet në dorë shqiptarëve mënyra e përfaqësimit të tyre dhe jo më vetëm një kaste të ngushtë të klasës politike e cila me disa marrëveshje që i arrin qoftë edhe pas studimeve të gjata apo qoftë edhe gjatë një natë pa gjumë, arrin t'u hedhin tavolinë. Është shumë e rëndësishme që të pastrohet parlamenti nga krimi, të depolitizohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të depolitizohen zgjedhjet në Shqipëri, krimi i organizuar mos jetë më financuesi i proceseve të rëndësishme demokratike në Shqipëri, dhe më në fund shqiptarët të mos zgjedhin emigrimin si mënyrë jetese, por gjithë një avancimin e një jetë më të mirë, e mundësisë për një jetë më të mirë brenda vendit të tyre. Kush do donte tikte në një rast të tillë. Faleminderit Sonila Meço për analizën në studion e Ora News. Ishte kënaqësi. Edhe urime për mbulimin e sotëm. Faleminderit. Ndërkohë të nderuar miq, ju vjoni të qëndroni me Ora News, pas pak do të jeni me kolegun Leftion Peristeri. Qëndroni me Ora News.